Lëvizja për zhvillim kombëtar e drejtuar nga Dashamir Shehi ka kërkuar nga gjykata kushtetuese shfuqizimin e ndryshimeve të miratuara me konsensus nga Partia Socialiste dhe Partia Demokratike në kodin zgjedhor që mbyllin 1/3 e listës së kandidatëve për deputet. Nëpërmjet avokatit të tij Rezart Kthupi, kreu i LZK-s kërkon hapje 100% të listës. I kemi dëtuar në kërkesë gjykatës që gjykata të shfuqizojë atë pjesë e cila mbyll përfundimisht listat në versionin më të keq të mundshëm krahasim me atë të vitit 2021. Dhe nga ana tjetër kemi kërkuar gjykatës dhe që të shqyrtojë çështën procedurale për mënyrën se si është miratuar ky ligj. Gjatë kësaj kohe, shumë forca të tjera politike kanë kundështuar këtë ndryshim në kodin zgjedhor dhe avokati Kthupi paralajmëroi të tjera padinë kushtetuese nga partia apo grupe të tjera interesi. Të gjitha ata faktorë që gjatë vitit fundit kanë deklaruar se do të janë për listat e hapura, që janë për një përfaqësues apo deputet zgjedhur nga dhe të përzgjedhur nga qytetarët, do t'i drejtohen kësaj gjykate me kërkesë padinë. Me 106 vota pro, 2 kundër dhe asnjë abstenim, kuvendi miratoi në seancën e fundit të kësaj legjislature me 26 korrik ndryshimet e dakordsuara mes palëve për kodin e ri zgjedhor, për të hapur 2/3 e listës së kandidatëve për deputet dhe për të mbajtur të mbyllur 1/3 e listës.